U kthyem pas këshillave për blerjen, aty duhet ta dish, një rikapitullim i shpejt, 20.000 lek për Enkeledën, 15.000 lek pastaj në barazim, është edhe Jursi edhe Dëshira. Megjithatë, ishte vetëm raundi i parë, kemi të tjerë plot, tani jemi gati për raundin e dytë. Në raundin e dytë ti duhet ta dish. Pyetjet tani më janë me kohë, futet elementi kohë. Për konkurentin cilët i drejtohet pyetja, koha në dispozicion për të përgjigjur në bas formulimit të pyetja si bëjun është 7 sekonda. Nëse nuk përgjigjeni dot, pyetja do kalojë te konkurenti tjetër. Për të, në atë moment, koha në dispozicion është 5 sekonda. Dhe edhe nëse ai nuk përgjigjet sa, kalon te konkurenti i tretë. Edhe për të është 5 sekonda. Nëse dhe në këtë rast përgjigja nuk vjen, atëherë kthehemi te konkurenti original, cilët i bë pyetja dhe vjen një ndim nga grafika që të jetë më thjesht. Vlera për përgjigjen e sakt është 10.000 lek për raundin e dytë. Janë tre pyetje. Jemi të qartë? Jemi shumë të qartë. Buri. Fillojmë. Pyetja e parë për Dëshirën, 7 sekonda nga momenti që unë lexoj pyetjen. Jemi jashtë shtetit në vendet të ngrota. Jemi siguri në zonat e tua të punës. Jo. Këto janë në zona shëtitje, shëtitja të tiku atyja. Në West Bay është tiku zona West Bay, shuat. Afër punës, okej. Okay. Po jo në punë. Pra, nuk punon në rërë, Dëshira. Nuk e ka zyrën të rërë, e ka në një zyrë, pa më herë. Pyetja për ty 7 sekonda nga momenti që lexoj është. Si quhet maskota zyrtare e kampionatit botëror të futbollit Katar 2022? FIFA World Cup. FIFA World Cup, shohim nëse është FIFA World Cup. Jo, nuk është FIFA World Cup. 5 sekonda tani për Jursin. Si quhet maskota zyrtare e kampionatit botëror të futbollit Katar 2022? Ka një emër. Ti që kam pa në neshë futbollit, po nuk jam i sigurt. Kështu që nuk e asko. Tani, Enkeleta, njëta pyetje për ty, 5 sekonda në këtë moment. Si quhet maskota zyrtare? Asu nuk e di, po them Palma më që. Palma, nuk besoj të jetë Palma. Kthehemi te Dëshira. Dhe kthehemi një ndim. Nga momenti që del ndima, sërish 7 sekonda. Kjo është ndihma për ty. Gërm A, gërm B, gërm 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 A. B, B, G. Jo. Jo. Kthehemi te Jursi. Të thot gjë, me që e kishe pa, diku e kishe lexu. Jo, Jursi ka qef të shojë. Enkeleta! Hipnotizuar. 5 sekonda për ty? Realisht as mua nuk më thot gjë. Realisht as ty nuk thot gjë. Shumë e vështirë. Fjet, nisë tani për një javë. Një javë një skupe botës. Nuk e ditë, për 8 ditë. Më jep një përgjigjen, ju lutem. Laj B, laj B, laj B. Maskota, to maskota të ngatrojnë gjithmonë. Janë gjithë e marketingut për të shitur sa me dhe ndo njërë nuk mbatë mund. Kush do ta gjendë këtë? Një njerëz që jeton në Katar, për shembull, mbase duhet ta gjendë, duhet ta dinte se jeton në Katar dhe kupa botës bëhet aty. Themi, supozojmë. Okej, okay. Pa problem, ishte vetëm pyetja e parë, 10.000 lek nuk shkojnë për askënd. Qëndroj këtej, ale të shë. Do shkojmë te Jursi. Gati? Tëri. Për të parën raundi 2, 10.000 lek. 10.000 lek, jo të reja dhe të vjetra, 10.000 lek. 10.000 lek. 10.000 lek. Oke, ecim me pyetjen e parë për Jursin. Shoh që je ti duke i përtitur dikujt? Jo. Po Teletubbies duan aty. Po ishin shumë interesante kur isha fëmijë. Qartë, mirë, patjetër, patjetër. Kur isha fëmijë pak vite më herët, se 18. 2-3 ditë më parë. Pyetja për ty 7 sekonda nga momenti që e lexoj për 10.000 lekë është. Cili është emri i personazhit më të rritur në serialin Teletubbies? Presoj të kryve duar në kokë. Nuk e di. Nuk e di, duhet të dish, se di, duhet të dish. 2, 1, na i ku koha, kalim të Enkeleta. Shpresoj të kesh qenë ndjekse. 5 sekonda për ty. U them shohim njërë ndimën, se nuk mund. Ndimën nuk mund të shohësh ti kur e thret, është kur e jep regjia dhe është për jurës. Pastaj. Pa, Dëshira, është momenti yt, personazhi më emri personazhi më të rritur. Ky me Leila. Bilindja, jo. Ky me Leila është më rritur, ja vetë. E po do të më thuash emrin, jo ai me ngjyrën. Të shohim. Mendim grafike tani për Jursin. Gërm i, gërm kë, gërm i, gërm kë i. 5 sekonda, 7 sekonda.
7 sekonde. Titiki, ku di unë, nuk e di. Titiki? Jo, nuk a kjo. Ose titiki të iki. Nuk është titiki. E në kereta, të erdi ndima. Prap, edhe me ndim nuk... Se kam pa me përse, e mi që këbrez nuk shu me serialet e tjera, vizatimore. Qartë, jo me të letatë. Këto janë pak të herëshme, më duket. Ma i nëzori, ishtë të bërë. Dëshira, mund të ceja fundi për ty? Milk Miki. Milk Miki. Nuk me delë lugaria, të shojmë. Nëse është Milk Miki, jo nuk është Milk Miki. Nuk është... Përgjigja është një tjetër, dhe mua vjen, më vjen rëndë, unë e di. Pinky Winky, Pinky Winky. Tinky Winky. Oh my god, do shohim Teletubbies. Pinky Winky, duhet më pa Teletubbies edhe herë me kap një lek. Pinky Winky, është të fajtë. Iko dhe këto 10.000 lek, nuk fitoj askush. Shohim tani të Angeleta, nëse mund të hapë një dorë, pyetjen e saj të parë, të raundit të dytë. Shohim fotot. Femele për qytete. Me në keledën, më ndimo ti. Shpobë interesante. Në Berat jemi dhe këtu. Jemi të një nga njëmbi një dritare të Beratit. Një nga njëmbi një dritare të Beratit. Shohim cira është pyetja e parë për ty në raundin e dytë. Qyteti Beratit një ndryshe edhe si qyteti i? Njëmbi një dritare. Njëmbi një dritare. Njëmbi një, jo, një mje një. Njëmbi një dritare. Sigurisht që është e sakt, na u desëm një sekundë e gjysëm. 10.000 lek për ty. Me. Ta. Një garues fitoj 10.000 lek, bukuri. Bravo, të lumt. Kthehemi te dëshira. Te pyetja e dytë për të, në raundin e dytë, sërish për 10.000 lek. Fotot. Kam ide që u kthyem në Tajland, dëshira. Ta. Pa, u kthyem në Tajland. Dhe kemi gjithmonë takime me këtë kalin. Elefanti. Okej, okay. Shohim cila është pyetja për ty. 7 sekonda nga momenti kur e lexoj dhe 10.000 lek në lojë. Elefanti konsiderohet si një qenie mbinatyrore ose e shenjtë në besimin budist dhe në besimin hindi. Hindi. Shohim nëse e shenjtë dhe në besimin hindi. Hindu, opa ja pa, në rregull, besimin hindu. E sakt, 10.000 lek. Faleminderit. 10.000 lek, shumë mirë. Ja, të lutem, nuk kenë si. Do shkojmë tani te Jursi, i cili ka mundësinë të afrohet me koleget garuese që janë përgjigjur saktë. Po s'u afrova turp në vin. Tinky Pinky Winky Minky. Gati? Gati. Fotot për pyetjen e dytë të raundit dytë për Jursin. Ja. Ah, ushqim në të orë darke, edhe ti tani me këto fotografi tani dhe ti tani. Sushi kemi aty kryesisht. Dhe po jo vetëm. Çfarë shohim se ndjes atyre që na ndjekin nga shtëpia, që nuk kanë ngrënë mbase ende. Çfarë po shohim? Këtu ishte në Gjermani, ishte dita e fundit, gjetëm ca sushi të lira dhe hajde i marrim. Do të nitë dhe hajde shkojmë. Okay. Kishim erot e fundit, hajde i marrim. Se nuk vlen më erot në Shqipëri. Para bashkë, para se më fut bashkim evropian. Kur të fut na? Pyetja e dytë për ty, në raundin e dytë është: cili është kuptimi i fjalës sushi? 5 sekonda, mbetën. Nuk u përgjigjëm dot. Do shkojmë te Enkeleda, cili është kuptimi i fjalës sushi, 5 sekonda. Ka të bëjë me pjesën e orizit që është në formë rrethore, pra me formën që ka sushi. Ka të bëjë me pjesën e orizit që është në formë rrethore. Ka të bëjë, nuk kisha kohë asta çojë deri në fund. Dëshira, 5 sekonda për ty. Atëherë sushi konsiderohet si vinaigrette rice, që do thotë oriz me ufull në shqip. Dhe përbohet me... A është kjo rizi, është. Me sushin tëndë po fitojnë lek, me sushin tëndë. 10.000 lek të tjera për të. Klumë të mojnë dëshirë. Uf, Enkeleda, gati, pyetja dytë për ty në raundin e dytë. Jemi afër ka përshtypje, jemi në Strug. Në Maqedoni. Jemi në Strug në Maqedoni. Edhe ti ke dalë te ura me foto tipike. Foto tipike e urës duhet të jesh një çiki përthyer, se s'kesh për ura aty, nuk kesh. Elbeta. Pyetja për Enkeledën e dyta është: lumi që kalon në mes të qytetit të Strugës, duke ndarë qytetin në dy pjesë, quhet? Lumi i Ohrit? Lumi i Ohrit? Nuk quhet lumi i Ohrit. Dëshira, lumi që kalon në mes qytetit Strugës e dhe dy pjesë gjuhet. Lumi i Drilonit. Lumi i Drilonit. Gjodhë lumi i Drilonit. Gjursi, si quhet lumi? Drinos.
Drinos. A Drinos? Jo, nuk është Drinos. Kemi të Engeleda me një ndihmë. Pa. Drinizi? Drinizi, a është Drinizi? Dha përgjigje direkt, a është Drinizi? Sigurisht që është Drinizi. Drinosi, ku është Drinosi ju? Si është një qërë kaste? Lutem, mos ju kujto dështimet të shqiptarësh. Kemi ardhur kryesisht për të kënaqur dhe për të mësuar. Sa 10.000 lek, 10.000 lek për Enkeletën, jemi të pyetur edhe 3 dhe fundit e raundit të dytë tani për dëshirën. E shohim fotot. Serafin Fanko. Serafin Fanko është regjisor shqiptar, shkotran. Po, është i preferuar i yt. Po, është idulli, mund të them. Është idulli. Atëre, pyetja e tretë për ty në raundin e dytë. Është si quhet personazhi që Serafin Fanko interpreton në filmin Fije që priten? Zoti Clark. Zoti Clark. Çojmë se është Zoti Clark. Yes, Zoti Clark, Zoti Clark, Clark është saktë. 10.000 lekë tira për ty. Pyetja e tretë dhe fundit në raundin e dytë për Jursin do të vi tani. Për 10.000 lekë, më pas do të them dhe situatën e parave, si jemi. Shohim fotot për Jursin. Çka ka problem? Jo, asi. Pse qesh? Pse është pisa ajo foto në kthethën majtas? Bro. Çeshe, ajo është mbeti urbane aty, ku është? Një parti në rrugë, një fest rrugore në Gjermani. E keni bërë ju ashtu? Po, keni ndodhur në në bëmë efektin ton, ajo gjishte tashmë ashtu, po. Okej. Okay. Ne e pastrumën. Gjermani, pastaj diplomatikisht. E dyta? Është në Korfuz. Në një nga rruginat e rruginat e vogla të Korfuzit. E Korfutaunit, qytetit. Yes. Okej. Okay. Pastaj është në Trevizo. Është një zonë në Trevizo që po, ka harruar reciprocitet, po. Mtej në te në një vend me kthesa. Llogaras. Te Llogaraja. Te Llogaras. Te vendi Llogaras. Dhe pastaj mbas së brisim Llogaran, shkojmë në në Jal. Në shkojmë në Jal. Okej. Okay. Kto janë? Ku argumentet? Do pyetja e tretë për Jursin. Në raundin e dytë është. Sipas legjendës La Fontana delle Tette. Shumë mirë që nuk kemi në Itali. Shatërvani i gjinjve që ndodhet në Trevizo. Për 3 ditë nuk nxirrte ujë, por qumësht. Qumësht, shohim nëse është qumësht. Ja, nuk është. Nuk as kam idenë asaj nuk është. Se është qike vështirë nga gjinjë. Enkeleda. Që se nuk nxirrte ujë dhe as. Nuk kam as kohë pastaj. S'ka as kohë. Po. Dhe dëshira? Verë. Verë. Dhirte verë. Kjo zonja, pare që peta. Gjithë e verë, gjithë e verë, 10.000 lekë tjera për dëshirën. Ha, të rinë shkojmë të pyetja 3 dhe fundit për Enkeletën. Në raundin e dytë, për 10.000 lekë. Jemi gati? Jemi gati. Gati. Unë dezë loja, po në dizët loja, unë dezë loja, po në dizët loja. Shumajnë fotot për Enkeletën. Mira, bërë një kastinën të orë të natës, më nëzirë një gatime tani dhe ju, qështë byrek. Balukume? Po, këto janë balukume të Elbasanit. Tu jam mundu i gatuar një gjë që nuk e mbaj mend çfarë isha duke gatuar, po nejse. Tu është një byrek, pastaj kemi aprakun. Atë recetën mos e ka dhënë njeriu të Partisë Demokratike, jo. Ja. Se më ngjan me një gjë tjetër. Nëse jo gaboju, është konfidenciale, dakor. Okej. Okay. Shrojmë pyetjen e tretë për ty. Byreku me 12 lloje barishtesh brenda të cilit futet një monedh, është një traditë e festës bektashiane të Bajramit, jo. Bit, Bajramit. Bajramit, themi, jo. Se dhja ka mbi këta shqit Bajram, po. Shojmë nëse. Breku me leka. Breku me leka, jo, nuk është Bajramit. Dëshira? Turqis. Është flasin për vënda, po? Pe përse. Të fes, fes të bëkësh. A, të fes. Dërërërë, jo. Gjursi. Ti në shkodrë mërë të morshë të tanka të ditë. Jo. Muslimanve. Musliman, fes bek të shjale të musliman. Shko me një ndim të Enkeleda. Në vruzit është po? Në vruzit është po? Qar? Bu. Sultan në vruzit. Sojmë nëse sultan në vruzit. Po
sigurisht. Shumë ndjes për Komitetin Prekashan. Ai një sultan. Një ndjes publike për Komitetin Prekashan. Një ndjes më mall nga unë, po. Nuk e nge. Komiteti Prekashan e Pesliman. Ti vazhdon ti, në rregull, dakor. Kjo ishte pyetja e tretë për Enkeletën. Mund të kemi lutem rezultatin e pikëve që të kuptojmë cilët dy konkurrentë do të vazhdojnë, dy rrugës do të vazhdojnë në raundin tjetër. 50.000 lek për Enkeletën, 55.000 lek për Dëshirën dhe vetëm 15.000 lek për Jursin që do të na ndahet. Domethënë nga këtu se do ulesh këtu. Faleminderit Jursi, ishe një nga rusit më simpatik që kemi pasur. Në... Po, po, ma me pak lek kërësisht. Eja, shpresoj të vazhdojnë të në klasin akoma. Shpresoj besoj se po, besoj se po, të pak të nësa përsy e faqe, ndërkohë që i në program. Pastaj nuk i djetë. 50.000 lek për Enkeletën, 55.000 lek për Dëshirën dhe tani bëhemi gati për raundin e tretë me 15.000 lek për gjigjet dhe të shojmë kush do të shkojë deri në raundin e katërt me 5 milion lek në ti duhet të dish. Gati me raundin e tretë. Jemi në raundin e tretë, i cili ka dhe ai rregullat e tij dhe ka rregulla të ndryshme. Momentalisht edhe një herë 50.000 lek Enkeleta, 55.000 lek Dëshira. Raundi i tretë. 4 pyetje për secilën nga ju. Vlera nominale e një përgjigje të saktë është 15.000 lek, por në këtë raund keni mundësi të dyfishoni fitimin tuaj. Si funksionon? Përpara se unë t'ju shpreh t'ju bëj pyetjen, në ekran do të dalë seti fotografive. Nëse ndiheni të sigurta në atë tematikë që trajtohet në fotografitë që ju keni postuar vetë në mediat tuaja sociale, atëherë mund të kërkoni dy fishim. Në rast se kërkoni dy fishim dhe përgjigjeni sakt, fitoni 30.000 lek për çdo përgjigje të saktë. Nëse gaboni pastaj, nga shuma juaj origjinale do të zbritet shifra origjinale pra 15.000 lek. Pra konkretisht, nëse Dëshira që ka 55.000 lek, kërkon të dyfishoj dhe nuk përgjigjet sakt, do të shkojë në 40.000 lek. Qofse bëj gjithë gjën këlletë, shkon në 35.000 lek. Jemi të qartë? Po. Ok. Okej, fillon me Dëshirën, që është më pranë meje, raundi i tretë i ti duhet të dish. Fotot e para janë. Ka viden që mbetemi në lindjen e mesme? Këtu jemi në raportin e Tajlandës. Okej. Në raportin kryesor. Dhe pastaj aty kemi... Dhe të gjitha foto janë Tajland. Tajland, Tajland. Në Bangkok, kryesisht. Si ndihemi me Tajlandën dhe Bangkokun kryesisht? Kam një njohuri, por nuk dua të rrezikoj se nuk është vendi im i lindjes, apo që kanë shpenzuar shumë kohë, kështu që do marrë me qetësi. Kështu që nuk do rrezikoj. Dhe marrë me qetësi, do shkojmë për 15.000 lek në pyetjen e parë, edhe pyetja është... Si përkthehet emri i aeroportit Suvarnabhumi? Suvarnabhumi. Të Bangkokut, ose Suvarnabhumi. Si përkthehet, që do të thotë? Gold Land, që do thotë toka e artë. Toka e artë. Shohem nëse do thotë nëse është sakt toka e artë. Yes, toka e artë. Se aku mund kishim rrezikuar edhe kishim shkuar në... Kishim fituar 30.000 lek, po s'ka problem, po 15.000 lek. Okej, okay. Okej. Okay. Përqysht. Shkojmë tek seti fotove të para në raundin e tretë për Enkeletën. Gati? Gati. Gati. Fotot janë. Sarand? Po. Sarand, Sarand, Sarand? Sarand. Sarand? Sarand. Nga Bangkoku Sarand, ka i shpeti, s'ka një problem. Okay. Si ndihemi të Sarandë? Mirë ndihemi, jo ta ishë mirë, po po rezikojmë të parën. Po rezikojmë të parën, se jenë qikë mrapa. Që... Edhe po mos ishim brava. Edhe po mos ishim brava, rrezikon, apëlqen rrezikon, na pëlqen risku. Për 30.000 lek. Pyetja për Enkeletën është: objekti i kultit, nga vjen dhe origjina e emrit të qytetit të Sarandës, ishte objekti i kultit, nga vjen origjina e emrit të Sarandës. Monument, le të themi, si dhe një diçka me rër? Diçka me rër. Shohim nëse është diçka i monument me rër? Jo. Manastiri 40 shenjtorëve, Saranda, Santa Quaranta. Po. 40 shenjtorëve. I manastir. Nga i vjen dhe emri i qytetit. Zbresim 15.000 lek nga Enkeleta, sepse rrezikuam, shkojmë me 35.000 lek. Mirë. Tani jemi 70 në 35. 70.000 lek, 35.000 lek. Dëshira. Pyetja e dytë për të, seti i fotove është: që është ai gisht i madh moj aty në mes?
është një monument, një skulpturë ndërtuar nga një artist francez. Bukuri, po ku është? Është në Souk Waqif, që është një market tradicional në Katar. Ah, në Souk Waqif, shumë e një në Katar, dim të gjithë të lagjën tonë. Fotot janë të gjitha në Katar? Pa, pa. Si ndihemi tani? Ndihemi sigur, po prapë nuk duhet rezikoj. Po, vazhdoj me... Tjere sigur, po nuk duhet rezikoj. Pa rezik. Dakor, vazhdoj me pa rezik. Fyshojmë pyetjen për 15.000 lek për dëshirën. Pyetja e dytë, e raundit tretë është. Monumenti gishti i madh që ndodhet në Doha të Katarit ishte një ndër veprat më të njohura të artistit? Është artisti francez... Nuk kujtohet emri... Po mua më duhet një përgjigje. Te kemi një përgjigje? Baladit, çka tjetër? Baladit ose Baladit, të shohim nëse është Baladit ose Baladit. Cesar Baladit. Cesar Baladit. Kujtohet mirë. Baladit. Ja! Është Cesar Baldaccini. Baldaccini, u afrova po? Është u afrova po. Është artist me origjinë italiane tjetri. Ndaj Baldaccini, po origjinën ka italiane. Megjithatë nuk bëm dëm sepse nuk riskuam, edhe jemi mbetemi në 70.000 lekë. Do të kthehemi te Angela. Po. Pyetja dytë për ty. Shohim setin e fotot. Fotot për Enkeledën, për pyetjen e dytë. Le natyrë. A, sa i bukur ai qeni aty. Kupra. Unë i kam pikë dobët qenë, edhe macet, edhe kafshet, përgjithsi, kështu që nuk duhet të shprehem shumë. Nuk flasë. Si ndihemi në argumentet që trajtohen në foto? Unë edhe unë veti kam shumë qef kafshët, nuk është se kam një kafshë të pijake, kështu që këtë radhë nuk duhet të rezikoj. Nuk do të rezikoj, sepse nuk ka një kafshë të pijake dhe nuk është shumë të përgatitur, po të shohim se cila është pyetja dhe pse nuk do të rezikoj. Qeni i parë që u dërguar në hapësir quhej? Këtë e dia. Më përgjigj. Spike? Pa. Spike! A është Spike qeni i parë që u dërguar në hapësir? Ka bëjë nuk e di. Laika! Laika! Spike-u mund të ishte djali Hallës, vetë sikur votë, qeni Hallës i bjerë. Po mori dhëm brapa. Jo, nuk ishte, ishte lakë. Mirë. Të paktën nuk rrezikuam, mbetëm në shifër të fishëm, shkojmë tek pyetja e tretë, para fundit të raundit të tretë për dëshirën, shohim fotot. Tajland? Po, këtu jemi në ishën Koh Samui. Famshmi. Konkretisht në Big Buddha, që është një skulptur me shumë kuptim në këto isho. Oke. Pra, të regon besimin budist. Dhe si ndihemi të besimin budist? Ndihemi sigur, po... Të tematika, ndihemi të sigur? Ndihemi shumë e sigur, po nuk duhet rezikoj për sëri, po vazhdoj me qëtësi. Vazhdoj me qëtësi për 15.000 lekë, pyetja është. Sa e lartë është statuja e tempullit të budës së madhë që ndodhet në Koh Samui? Këtë qënë, e dije, më thuaj sa e lartë ishte, më thuaj të ne. 12 metra. 12 metra. Ishte 12 metra, është 12 metra, të shojmë nëse është 12 metra. është 12 metra. 15 metra, sakt, bravo. Kur fletë, shumë bërë prension dhe harroj pytin e sakt, ndërko, po. Pyetje të saktë të gabuar nuk ka, pyetje është pyetje. Si nga presioni që bën, se mirë përgjigjen. Jam njëri të rysnur. E, po nuk është se, nuk mund të amasim kohë me kalendar. Po, mos fokusohem ke presioni. Nuk mund të amasim kohë me kalendar se jemi televizion. Duhet të amasim e minuta, nuk jemi të qapë. Më dupta? Okej, shkojmë të Enkeleda, të këpyetje sa e tretë. Pa. Fotot për ty janë. Disa e shilderit është filmi, do rizikojmë se rade, ta provojmë. Do rizikojmë se... Po s'kemi të bëjmë edhe, po s'rizikojmë, po s'rizikojmë. Okej, me për 30.000 lek, me rizik, me dy fish, me që jemi të lista shilderit. Pyetja është. Lutem për emra, mos të pyetja. Cili është regjizori i filmit Lista e Shilderit? Po e di që s'kemi ka. Për duhet një emër? Pos më vjen. A është pos më vjen? Jo, nuk është pos më vjen. Kam i den që jo. Steven Spielberg.
Steven Spielberg, po. Steven Spielberg, rezikuam, ullëm edhe 15.000 lekë të tjera. E tani do shkojmë te pyetja e fundit, te raundi 3, pyetja e 4 për dëshirën, seti fotove është. Mbetemi në Kosamui? Po, në Kosamui, në farmën e krokodilit. Që rrisin krokodile? Quhet farma e krokodilit, po janë një shumë lëshëri kafshësh atje. Përfshirë këtë. A nuk është se mbjellin vetëm krokodila, mbjellin dhe gjëra të tjera? Po. Dakor, qartë, shumë bukur. Si ndihemi te kjo tematik? Do rrezikojmë? Jo. Ja. Nuk do rrezikojmë. Nuk. Për 15.000 lekë çojmë pyetjen. Krokodili apo aligatori? Cili prej tyre ka ngjyrën e lëkurës më të errët? Krokodili. Krokodili. A është krokodili që ka ngjyrën e lëkurës më të errët? Ja, është aligatori ai që ka marrë më shumë rreze. Megjithatë nuk rrezikuam, kështu që nuk humbëm para. Kështu që mbetemi këtu. Jemi këtu, ishte pyetja e fundit për raundin e tretë për dëshirën, do të shkojmë tani te pyetja e fundit e katërt, te raundi i tretë për Enkeledën, ky është seti i fotove. Jemi në? Tu jemi në Kokadez, në fakt. Nuk ka nevojë që të jemi detyrimisht në një lokacion. Po. Geografik për të bërë një pyetje, sepse varet cili është konteksti në cilin bëhet pyetja. Kështu që kemi dhe ku jemi këtu? Aty para Durrës? Durrës, mbas, po aty mbrapa? Ku mbrapa edhe aty? Edhe aty, mbas jemi në Durrës. Çfarë bëjmë? S'po rrezikojmë, si të rrezikojmë, si mos rrezikojmë. Kam përshtypjen që kështu që nuk bën një ndryshim të madh. Vetëm nuk dorë, apo dorë. Nuk po rrezikojmë se nuk pse rrezikojmë pa. Ju ja bën me zemër. Nuk bën dallim. Pyetja është për 15.000 lekë, qyteti Durrësit njihen në lashtësi me emrat Dyrrah dhe Epidami? Epidami? Mbase? Mbase? Pa mbasen? Epidami? Epidamni, po, po, po. Epidamni, epidamni, jo epidami. Oke, okay. Oke, okay. Ishte i mallkuar Epidamni, dhe që vetëm Dyrrah, pëse. Se Epidamni kishte një problem se me lorë me taksa. Djali Epidamni. Edhe pas taksa. Oke, okay. Mund të mi jepni një rezultat ekonomik të lutem në fund të raundit të tretë të dashtun autor edhe djem dhe vajzat e regjis. Si jemi me parat? 35.000 lekë për Enkeledën dhe në raundin e 4 për 5.000 lekë me 85.000 lekë do të shkoj dëshira. Gati fort. Enkeleda, shumë faleminderit. Faleminderit juve. Do të ftoj pas pak të bashkohesh edhe ti me shoqëruesit e tu. Ne tani do shkojmë në një hapësirë të vogël, këshillash për blerje, emocionet vazhdojnë, 7 pyetje për 5.000 lekë. Vetëm pas pak, ndërkohë që dëshira 85.000 lekë, merr me vete, sidoqoftë shkoj loja. Këshilla për blerje, kthehemi pas pak.